Au, Lulieta! Och Klevis! Och Klevis, en låda! Och Klevis! Och Klevis! Si farfalla. Allora, che vi state a vedere? Tu non che vi state a vedere, eh? Lei è sai no, lei che vi state a vedere. Che vi state a vedere? Prego io ti mandiate. Benvenuti. Hai un po' lita ne? Una luce è bella. Fai pezzi fermo. Shartin do, jo do matë. Fol nai sam, pyet e kiçi nai sam fol kiçi çashtu fam. Klevis. Orderoj dashur. Çfarë punon edhe me çfarë merres, më fol pak për jetën tënde. Un punoj si gazetar, zakonisht zgjas mikrofonin kush përgjigjet. Jo, ja, dralla zonë në pak. Çamë ndimi ke për Jessin. It's my homie. Është një vajzë mirë. Por nuk është edhe aq e mirë në vetvete. Po për Kicen? Uli syzat pak shul. Është një s'di ç'të them. Uli pak syzat. Ardhëra. Më kafsho. Ajde. Kukuri, që të të kafshoj? Në mërë dhe që të kafsho? A kanë që më është edhe një Kicen? Në brënda ti. Qa mendimi ke për Lolla? A, Lolla... Ba në urjare. Ba, që ke emrin? Që ke emrin? Unë në kam emrin. Rinesa. O. O. Me përshë. Panem deje për komplimente, shpër. Shpër. Gjeci. Kivis. Rine, e se të brenda ti? Shëm. O, ti dreq! Mos përdojnë një jemi një. Po për rridhjen ki që e këzon. Ush. Këtër profesionist janë të ti, për në... Nuk bëjnë një këtë dojë. Vesh brënda e din këta. Zdina zja për jash, vesh për brënda, brënda. Më ndo se të shkësh din finali. E dini ato, lujen me vu. Po, një Klevis ka thamë tu që me një por dhe ikin finali. Si që rështë e kam. Qysho, bogël, gogël, sani kokër, sove, zpi, dënti. Edhe e bëm shavë bëjt një obi... Do lërë ati bëjnë kalamajt e klasës parës, do bëjnë do lërë zëllosu me vezë. Po, si bëjdur a lujnë kalamajt e klasës parës, po me lujdët. Eps, maj vazhdo fli gjumë. Shka vezë shpleti me i bi, unë i kam vezët bëjnë në mbarkë, nuk i qësë si ashtë, nësë jam po, lëm njëri. Je, pullët nga parketi. Në të rote në bati fjallë, mos më fëndo mua. Lërdo me kryqen. Mendojnë ti se Jessi do brënda, se ka kaluar disa ko. Kicen mos e zjatë me mua në tomadit. Kicen ishte ti të jullon të fundove. O, Kicen! Ta, këtë cita me shakë në të. Dollë. Pau ti! Bullë ti, të ka pa unë këmë, tani. Por i njëse do brënda. Se më dalatë. Po Vlora. Po do me të e shikoj njërëzit e veti. Aje, këtu apo ke ikur? Brenda me paketo në gjepë, thashmoj. Vlora ka një bossi ashtë, jo zotës tëllë. A mund t'ja marrës bossin Vlorës? Unë bossin Vlorës, dhe. Kusho bossi? Bossin Vlorës. Në dashëri Vlorës? Bossin Vlorës është Ismail Qimali. Bossin Vlorës është Ismail Qimali! Ismail Qemali, a i
që ra nga kali. Ai bori me diplomën postëçi të mbyllaj. Ai që ra nga kali. Rinesa.